Genci Xhixha, i dyshuari si organizator dhe financues i laboratorit të kokainës në Xhibrak të Elbasanit, po hetohet edhe për akuzën e pastrimit të parave. Burimet pranë prokurorisë të Tiranës tham për ABC News se drejtoria e pastrimit të parave pranë policisë së shtetit ka sjellë në prokurori një material voluminoz për Genci Xhixhën i shpallur në kërkim dhe nënën e tij 64 vjeçare Maria Xhavara. Ata dyshohet se brenda një periudhe të shkurtër kohore kanë kryer transaksione të shumta parash nëpërmjet agjensive të transferimit të parave dhe përmes llogarive bankare. Të gjitha këto transaksione po verifikohen pasi sipas akuzës rezulton se Xhixha ka dërguar shumë të mëdha parash në Shqipëri, por edhe në vendet tjera jashtë saj. Referuar materialeve të sekuestruara pranë agjensive të transfertave, rezulton se në Shqipëri parat që dërgonte Genci Xhixha nga Kuba, Panamaja apo edhe nga Kanadaja, i tërhiqte nëna e tij 64 vjeçare dhe në disa raste edhe nipi Enver Hoxhës, tashmë i arrestuar Ermal Hoxha. Ky i fundit, sipas dosjes së prokurorisë, ka tërhequr shuma të ndryshme parash të dërguara prej Xhixhës, të cilat shkonin deri në 3000 euro. Sipas prokurorisë, ajo që bie në sy nga ana e hetuesve janë transaksionet e shumta që Genci Xhixha ka bërë nga Kuba e Kanadaja në drejtim të Panamas. Nuk jepen konkretisht shifrat e këtyre transaksioneve, por mendohet se ato shkonin në disa milion euro. Justifikimi për to ishte se po investon në ndërtimin e një spitali dhe të një paneli diellor në Panama. Në ditën në vazhdim, hetuesit thonë se pritet të bllokohen të gjitha llogaritë bankare në emër të Genci Xhixhës dhe nënës së tij, e cila do të merret në pyetje. Nuk përjashtohet mundësia e pyetjes edhe të nipit të ish diktatorit Enver Hoxha, Ermalit, që ndodhet i izoluar në qelitë para burgimit Minepeza, si i dyshuar në rrjetin e trafikut të drogës dhe përpunimit të saj në laboratorin e Xhibrakës. Pak ditë më parë, ekspertë të policisë shkencore të Ministrisë së Brendshme njoftuan se në lëndët kimike të gjetura brenda laboratorit të Xhibrakës ka përmbajtje kokaine, por pa saktësuar sasinë e saj. Ndërsa në momentin e arrestimit të 9 personave të dyshuar, si të përfshirë në këtë rrjet, janë sekuestruar rreth 20 kg kokainë.